A ka sekrete suksesi, cila është rruga drejt ti? A mjafton vetëm ta ndërrojmë suksesin? Sociologjia e suksesit. Suksesi është një udhëtim, jo një destinacion. I suksesshëm nuk do të thotë jesh gjeni apo vizionar. Mjafton vetëm një sistem orientimi dhe një ëndër. Rruga drejt suksesit kalon përmes dështimeve. Sociologjia e suksesit nga Kozeta Hoxha dhe profesor doktor Lek Sokoli në Radio Tirana 1. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Sociologjia e suksesit. Sonte do të flasim për zemrimin, ose më saktë të themi rreth menaxhimit të zemrimit. Ma merë mundja të gjithë jenë mi të interesuar për këtë, pasi kush më shumë e kush më pak nga ne, kemi përjetuar dhe përjetojmë zemrim për një gjë apo për një tjetër. Si e menaxhojmë? Apo a e menaxhojmë dot? Nëse po, çfarë bëjmë? Na ndiqni pas pak me sociologun ton, profesor Lek Sokoli. Ju siguroj që do të ketë surpriza. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Ja ku jemi në Sociologjia e suksesit me profesor Lek Sokolin për menaxhimin e zemrimit. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Profesor, çfarë mund të themi në nisje për përmbajtjen e këtij emisioni? Po, do të përpiqemi të argumentojmë bazuar në fakte, nga jeta e përditshme, por edhe në studime dhe provoja se menaxhimi i zemrimit është i rëndësishëm edhe për të arritur suksesin, por edhe për ta mbajtur atë, pra për qëndrueshmërinë apo vazhdimin e tij. Po e nis me një gjë shumë të thjeshtë. Lopa mund të jetë prodhimtare, pra e suksesshme në thojza, por kur nuk përmbahet ose kur nuk e përmban zemrimin, i bie me shelm enës qumshtit dhe e derdh të gjithë. Pra si thuash, zemrimi e bren suksesin edhe kur e arrin atë, dhe kjo është situash, domethënë. Dhe meqense jemi këtu në këto komplekse të mëdha të gjellit, për shembull në Itali ose në Holland, para se të mjelen lopët, vendosin muzikë të Mozartit që lopët të relaksohen, të jenë të çliruar tërësisht nga zemrimi me fjalët që ta japim qumshtin me dëshirë. Dhe kjo është, dhe mos i bien me shkelm në fund. Kjo është fakt. Dhe pastaj anglosaksonët kanë një shprehje: Don't cry over spilt milk. Domethënë mos çaj mbi qumshtin e derdhur. Kështu e përmenden si shprehje. Domethënë mos çaj mbi atë që shkon, por ndërhy për ta parandaluar. Mos e lërë të arrij deri aty, pra duhet menduar që zemrimi të mos bëj dëm, pra duhet menaxhuar. Ndryshe pastaj çaj sa duash. Po me menaxhimin e zemrimit, profesor, merren kryesisht psikologët apo jo? Po, si ndjesinë vetvete, si emocionin e njerëzit. Sidomos psikologjia klinike merret pastaj me menaxhimin e zemrimit, si thua, në raport me vetveten, por edhe rekomandojnë teknika relaksimi, si thua, bëjnë terapi për këtë, por zemrimi në fund fundit lidhet me një marrëdhënie sociale, pra është në raport me të tjerët, pra në raport me dikë, me tjetrin, dhe kjo i takon natyrisht edhe sociologjisë, ajo që merret me këto marrëdhënie njerëzore, me marrëdhënie midis individëve, midis grupeve etj. Në mënyrë se si reagojnë pastaj në jetën e përditshme etj. Po ka një disiplinë të ndërmjetme që quhet social psikologjia ose psikologjia sociale, që i takon edhe njerëz edhe tjetrës, dhe ato sigurisht është pikërisht kjo që i takon, me fjalë që ta studioj dhe të rekomandoj çështje që lidhen me trajtimin e zemrimit. Zemrimi në raport me tjetrin, do të thotë zemrimi në raport me një vëlla apo motër apo baba, i afërt apo i largët? Po, patjetër. Për shembull, një vëlla është vëlla por aq sa është vëlla në raport me vëllain, me vëllezrit e tjerë. Po si bëhet kur zemrimi shndrohet në tërbim veprues, dhe vllai, qoftë një vllai biznesmen për shembull, vret vllain bashkë me gruan e tij, pra kunatën, madje edhe duke lënë tre fëmijë tim, që në fakt janë nibrit e mbesat e tij, siç ndodhi për shembull në zonën e Myslimshyrit në Tiranë. E për çfarë? Për konflikte pronësie. Sigurisht asgjë nuk justifikon një zemrim të kësaj kategorie dhe tragjedi të tilla, por ja që ndodhin çështjet. Ose ta zem, djali është djalë, jo në raport me asgjë, edhe me askënd, por në raport me babaj. Por ja që edhe një djalë 30 vjeçar, në një tërbim zemrimi, po themi,
ndodh që masakron edhe babajnë e ti 77-73 vjeçar, si që ndodhin Malakastre të tjetje. Pra janë gjera që ndodhin dhe ne duhet të referojnë. Ndodhin kryesisht në kushte të rënduara të shëndetit mendor, profesor? Menaxhimi i zemrimit është i rëndësishëm për mirëqenien sociale, për mirëqenien emocionale, por edhe materiale. Edhe për shëndetin mendor, madje edhe për forma të tjera të shëndetit. Për shembull, një njohur i im u nda nga jeta pas një smundje të rëndë. Edhe erdhi e vija u kthye nga jashtë ku jetonte bashkë me fëmijët dhe burrin, sepse mamaja ishte vetëm etj. Dhe e filluan ta ndërtojnë jetën këtu. Edhe punonin bashkë në universitet. Dhe e pyeta pse. Më ka dhënë një përgjigje që më ka bërë përshtypje dhe e kam mbajtur mend. E po atë rrugë kishte marr. Aq zemrak sa ishte, pra e lidhi me zemrimin. Dhe në fakt ishte zemrak, ishte nevrik, zihej si thua edhe me rrobat e trupit. Ndonë se ishte një ekspert shumë i zoti, një specialist shumë i zoti. Pra zemrimi ka të bëjë vetëm me gjendjen emocionale, profesor, por edhe me shëndetin fizik? Ka një ligj universal, ligji i tretë i Newtonit, veprimi dhe kundër veprimi. Pra nëse drejtojmë shigjetat e zemrimit nga brenda jashtë, si reagim ndaj dikujt, po aq forcë ka edhe zemrimi që drejtohet njëkohësisht edhe brenda, pra në brendësi të trupit, po edhe të shpirtit tonë. Dhe kjo forcë pastaj gjen pika të dobta dhe dëmton. Unë kam parë një leksion interesant për këto smundjet e pashërueshme gati, smundjet e rënda me fjalë. Dhe ai profesori u shpjegoi studentëve se si reagon organizmi pikërisht ndaj zemrimit. Dhe mori një çakmak dhe e ndezi në dy mënyra. E ndezi së pari duke pas gazin në minimum, pra butë. Dhe pastaj e ndezi duke pas gazin në maksimum, fort, gati si një shpërthim. Edhe këtë mund ta provojë çdo njeri. Ky është zemrimi i skajshëm, që ndikon që edhe qelizat normale të shndrohen në qeliza problematike, deri këtu me fjalë. Pra, si të thuash, është provuar pastaj që individet me zemrim të skajshëm, pra shumë nevrik, janë edhe më të ekspozuar edhe nga smundjet. Jo vetëm nga smundjet, e shëndetit mendor, siç thatë ju, po edhe të tjera. Pra, si të thuash, menaxhimi i zemrimit është i rëndësishëm për mirëqenien tonë, qoftë sociale, qoftë emocionale, qoftë vetjake, personale, por edhe ndërpersonale, kolektive. Aftësit për menaxhimin e zemrimit janë konsideruar si dhunti, madje. Njësoj si që është ta zem koeficient e inteligjensës ose aftësit tjera. Si dhunti menaxhimi i zemrimit? Si dhunti, po. Duket e vështirë, profesor, për ta kuptuar, aq më shumë që të gjithë zemrohemi dhe zemrimi nuk mund të shmanget plotësisht. Po sigurisht, menaxhim zemrimi nuk do të thotë që atë ta shmangem plotësisht, sepse është e pamundur. Por sidoqoftë, suksesi është i lidhur edhe me ndjenjat, me emocionet, ku edhe zemrimi luan një pjesë të rëndësishme. Dhe kjo qasje nuk është e re. Madje është e vjetër aq sa çështi vet historia e mendimit. Aristoteli për shembull 2400 vjet më parë thoshte që të gjithë mund të zemrohemi dhe kjo nuk është e vështirë. Por e vështirë është që të zemrohesh me njeriu në duhur, në masën e duhur, në kohën e duhur, me qëllimin e duhur dhe në mënyrën e duhur. Pra si thuash, menaxhimi i zemrimit lidhet me disa faktorë. E para është adresimi. Të zemrohesh me njeriu në duhur. Jo, jo me kokë të shndo. E dyta lidhet me masën, pra në masën e duhur. Me kohën, në kohën e duhur, po jo të arruash zemrimin për çdo kohë. E treta, me një qëllim konkret, pra të zemrohesh për një qëllim të caktuar, me qëllimin e duhur. Dhe e fundit lidhet me mënyrën, pra të zemsohesh në mënyrën e duhur. Këto janë, si thuash, gjëra që na kanë ardhur dhe njerëzimi u është referuar gjithnjë, ja? janë mësime që kanë duke filluar që nga antiketeti, ja? Që nga filozofia e antiketetit. Pra, menaxhimi i zemrimit apo administrimi, siç na e thot ky atë i madh i mendimit njerëzor, nxënës i Platonit dhe mësuesi i Aleksandrit të Madh Maqedonisë, i cili e vlerësonte shumë babain teti, por më shumë Aristotelin, thotë që kjo është një dhunti e rrallë. Dhuntia tamam për të zemruar me njeriu në duhur, në masën e duhur, në kohën e duhur, për qëllimin e duhur, në mënyrën e duhur. Është inteligjencë emocionale, njësoj si inteligjenca, pjesa tjetër e inteligjencës që kemi trajtuar. Inteligjenca e lartë e administrimit zemrimit është pra një dhunti që duhet ta kemi dhe duhet ta mësojmë. Kjo është çështja, prandaj po flasim për administrimin e zemrimit. Se edhe mësohet, nuk është një dhunti e dhënjere përgjithmonë. Mësohet, trajtohet, prandaj janë edhe mekanizmat me fjalë për ta trajtuar, për të. Profesor, më fal sa për kuriozitet. Ju thatë që Aleksandri i Madh vlerësonte më shumë se babain Aristotelin. Në ç'kuptim? Ai suksesin e vet ja dedikonte babait, mbretit Filip.
dhe mësuesit të Aristotelit. Por thot, babai thot më zbritën në tokë, siç bën çdo baba. Ndërsa Aristoteli thot më ngritën në qiell, siç nuk bën askush. Do të thonë, në veçantë ajo ishte pikërisht kjo, ajo ngrit në qiell. Kjo e bën veçantë. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Profesor, për qënë më praktik edhe në raport me të gjuesit, si mund të menaxhohet zemrimi? Për të qënë më praktik, ta ilustroj me shemë nga jeta e përditshme, ndoshta kjo mund të nëndimoj. Ajo që më ndodhë mua, që i ndodhë kujdo, më ndodhë mua për shemë, unë po shkoja në këtë kampusin universitar, të Universitetit Durrësit, është bërë kjo autostrada e re që të qënë të këporti i ri, në Sardh me si Durrësit, po ne duhet shkojmë të kreth rrotullimin në fund, dhe pastaj të kthehemi për të ardhur në universitet. Është një rrugë e madhe, ende pa qarkullim. Shumë pak makina qarkullojnë, kryesisht nga universiteti ose ata që punojnë atje. Por para se të shkosh te rrethullimi, gazeta ka një dalje. Është krijuar një hapësirë për të kaluar makinat. Dhe unë kështu bër, e ktheva makinën aty për të mos shkuar deri në fund. Dhe nga mbrapa vjen një mesoburr, te jeti zemëruar, turfullonte. Nuk munda. Kaloj përpara, tentoj të mzinte rrugën. Pastaj kur ndalova unë tek parkingu i universitetit, prapë edhe i ia behu. Më nxorë një karton si për të treguar që ishte edhe punonjës polici ose diçka e tillë. Një zemrim i skajshëm, nuk e kuptova se ç'kishte. Donte të shkonte deri në fund zemrimit, kjo më bëri përshtypje. Po ju si reaguat, profesor? Me një qetësi olimpike, nuk e kisha mendjen tek ai fare, unë e kisha mendjen tek ajo që më priste, siç ndodh nganjëherë. E pash me një menefregizëm të skajshëm, siç thon shkodranët. Ndoshta ka kujtuar që unë jam Mehmet, asnjë fjalë. Jeni ndier ndoshta fajtor apo? Shiko, nuk është se nuk bëhem fajtor në rastet caktuara, sepse çdo drejtues mjeti nuk është se nuk është fajtor në rastet caktuara. Në atë rast të ndetun kisha shtithoja. Për shembull, ç'ke? Kalova në një shteg që ishte për të kaluar. Nuk rrezikova askënd, aq më shumë që dy makina ishin në gjitha rrugën, me fjalë. Nëse ti ishe pas meje dhe u rrezikoje, ti duhet të ruash distancën vet. Kur vjen shkon pas si makine, duhet të ruash distancën. Unë nuk thash asnjë fjalë. Nuk e di as vetë smerdi për të folur me fjalë, thjesht nuk fola kaq. Po nganjëherë edhe heshtja e shpresës tua, zemrim apo agresivitet, dhe kjo ndoshta ja ka shtuar atij dozën e po, zemrimit. Sa duket priste diçka. Edhe heshtja nganjëherë zemron sigurisht. Në anglisht ka një passive aggressivity, pra një agresivitet pasiv, agresivitet me heshtje. Gratë kanë më shumë zakon këtë, por nganjëri tërbojnë burra duke mos folur, por si jo vetëm vetëm gratë. Por për ta vijuar me fjalë, kujdo i ndodh që ta zem që një makinë ndron korsi, të zë rrugën, kërkon para kalojm edhe kur është e rrezikshme. Pastaj shajnë qoftë në prodhem apo edhe me ulurima, birë kështu e birë ashtu. Dhe këtu për shembull duhet të themi dy gjëra pikërisht për menaxhimin e këtij zemrimi. Pra, trajektoria e zemrimit, kozeta, varet shumë nga mendimet që pasojnë, jo thjesht nga ajo që ndodh në çast. Për shembull, nëse vazhdojmë të ushqejmë zemrimin dhe ndjenjën e hakmarrjes me mendimet e tipit, më priti çik, për pak më goditi, do më kishte marrë në qafë, nuk do ta lë me kaq. Dhe pastaj çfarë ndodh? Bëhen vëzhgime edhe për njerëzit që janë në timon në kushtet e një zemrimi të tillë, me fjalë. Është shtrëngon timonin me forcë derisa të dalin këto, si thua, noçkat e gishtave apo zbardhen. Pastaj në mënyrë të pavetdijshme gishtat veprojnë sikur po kap tjetrin për fyti. Pra drejtohen kështu, edhe në makinë. Trupi përgatitet për luftë. E gjithë shtati dridhet, pastaj fillon të djersi balli, fytyra shtrëngohet, shpesh deri në një ngërdhëshje të frikshme. Je gati për t'ia marrë tjetrit shpirtin, dhe zakonisht në këtë gjendje tensionimi, nuk e ke mendjen as te makina, ul shpejtësinë. Dhe pastaj ndoshta makina mbrapa i bie buris për të tërhequr vëmendjen, je gati të kacafytësh, të bësh sherr edhe me atë. Kështu shkon kjo, domethënë po këto janë gjëra që ndodhin, ne po marrim rastin e makinës, por kudo në jetë në rastet tjera ndodhin dhe këtu është thelbi i menaxhimit të këtyre situatave. Në fakt këto raste i përjeton kushdo, profesor, sidomos me këtë trafik të rënduar apo me shoferët papërgjegjshëm apo edhe me nerva të tensionuara. Instruktorët e makinave kryesisht thonë që makina drejvohet sipas karakterit, temperamentit emocional, si është interesante. Po si mund të menaxhohet zemrimi? Po ja për shembull e zem se në vend të mendimeve që quan në këtë zemrim të skajshëm.
të gjejmë arsye më të buta për të shpjeguar atë që ndodh taze me drejtuesin e makinës. Po ndoshta nuk më pa. Ndoshta ka ndonjë urgjencë, kush e di se ka hallin. Ndoshta ka për të shuar dikë në spital. Pra ka një listë të gjatë arsyetimesh të kësaj natyre. Benjamin Franklin, një ndër etrit themelues të Amerikës. Ky është njeriu që njihet më shumë ndër etrit themelues sepse fytyra e tij është te kjo $100 amerikan. Dhe ai thot, ka qenë edhe filozof, edhe njëri i njohur si jashtëzakonshëm edhe i shpirtit njerëzor dhe thot kështu. Zemrimi, thot, e ka gjithnjë një arsye, por ajo nuk është kur e mjaftueshme për ta përligjur atë. E bukur në fakt është, por çlirimi nga zemrimi nuk është i lehtë, profesor. Edhe sidomos sipas gjithë gjërave, gjasave, domethënë që të karakterit shqiptar kur i thon. Për karakterin shqiptar kjo është pak e vështirë. Po ja, zemrimi duhet të nangulitën sa gjera këtira. Zemrimi ka një arsye, por kur nuk mund të justifikoj zemrimin vetë. Si do qoftë, shtërimi nga zemrimi, e kuptojmë, nuk është i letë, është i vështirë. Ma di nga të gjitha emocionet prej të cilave njerëzit duan të shlirohen, zemrimi konsiderohet më i vështirë, është më i vështirë në fakt. Por edhe eksperimentet kanë provuar, si zemrimi është emocioni negativ që njerëzit kanë më të vështirë për ta kontrolluar. Zemrimi është emocioni negativ më tërheqës, Kozeta, më tërheqës, nga të gjitha emocionet e tjera negative. Pse si shpjegohet, profesor? Po, sepse një zë i brëndshëm na fryn në vesh, si të thuash, edhe na thot, për shembull, se të drejtat tona janë marrë në përkam, se një digniteti ynë është cënuar, se jemi fyer, se duhet kërkuar shpjegim, duhet kërkuar kompensim. Dhe imagjino pastaj kur zemrimi nxitet edhe nga zëra të tjera, ta zem, kur të flet një shok dhe të ushqen zemërimin, ose gruaja është rast, gruaja nga njëherë quhet hoxha e natës, a? E ke dëgjuar këtë shprehje? Hoxha e natës, kur i thot burit diçka në vesh, buri merr derën në krah. Ndodhi në Tiranë, për shembull, ndodhi në Tiranë, në kombinat. Buri i thot gruas, pse je mërzitur? Gruaja i thot, jo, pse je mërzitur, insiston. E, po ja, kom shiu. Pse kom shiu, thot shpati? Po, të ngacmoj, po ja, më ngacmoj. Edhe u bungrit burri me fjalë, duke qenë edhe ish polis, doli, thirri komshiun, bam, doli tragedia, në mes të Tiranës. Pra, ndryshe nga trishtimi, që si thuash, trishtimin njeriu e përballon në vetvete, mbyllet në vetvete, e përballon vetë, zemrimi na mbush me energji, me vrudh, me agresivitet. Pra, na shtyn për të vepruar, për të reaguar ndaj shkakut, po e fusë në thojza, pra ndaj tjetrit në këtë rast të skajshëm. Prandaj njerëzit thonë, profesor, jo, zemrimi nuk kontrollohet, apo se shfryrja e zemrimit mund të na sjellë qetësi e të tjera si këto? Po, nëse thellohemi pak edhe në rezultatet e studimeve, do të zbulojmë se këto perceptime nuk qëndrojnë. Po mirë, atëherë le të thellohemi në rezultatet e studimeve. Çfarë thon studimet, profesor? Zinxhiri i mendimeve që na çon drejt zemrimit është pikërisht cilësi i një prej mënyrave më të fuqishme për t'i përballë. Pra për t'i përballë zemrimit. Është pikërisht zinxhiri i mendimeve që në çon. Pra zemrimi lidhet me të menduarit, nuk është thjesht emocion, lidhet me edhe me gjendjen tonë mendore, si thua. Pra sa më shumë mendojmë për burimin e zemrimit, aq më shumë shkaqe dhe arsye gjejmë për ta ushqyer zemrimin më tej. Pra nëse e bluajmë pa rreshtur shkakun e zemrimit në mendje, atëherë zemrimi edhe rrezikon të marr flak. Nga ana tjetër, ekzistojnë teknika që flakët e zemrimit edhe të mund të shuhën. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Në fakt unë jam shumë kurioze, profesor, por më mendja që është objekti psikologjisë, se çfarë, domethënë, gaburon zemrimin në kuptimin e njerëzve që janë zemrak nga natyra? Është gen, edukuar gjatë jetës, është e marr nga edukimi etj. Po kjo s'besoj se është objekti sociologjisë. Janë të gjitha bashk, janë të gjitha bashk. Por sepse them që duhet zbuluar shkaku, si diet puna. Që menaxhohet. Edhe trajtimi bëhet duke i përballuar të gjitha këto sfida një herësh. Pra menaxhimi i zemrimit, kjo është se thua. Si mund të shuhen për shembull flakët e zemrimit, në ç'mënyrë? E para, nëse flakët e zemrimit mund të shuhen, në qoftë se situatën konkrete që krijon zemrim e shikojmë nga një këndvështrim tjetër. Dhe përmes eksperimenteve është arritur në përfundimin se një prej mjeteve më efektive për ta luftuar zemrimin është përpjekja për të gjetur një arsye pozitive për zanafillën e zemrimit, pra të gjesh një arsye pozitive. Kjo është çështja. Ju thatë më parë që për këtë çështje janë zhvilluar eksperimente?
Po, pa tjetër, edhe eksperimente. Për shembull, psikologët e Universitetit Alabamës kanë zhvilluar shumë eksperimente për të matur zemrimin, jo vetëm zemrimin, por edhe anatomin e zemrimit të skajshëm, apo të tërbimit të themi, pra për të matur, ka mekanizma matjeje. Për shembull, një prej shkaktarve më të mëdhej të zemrimit është ndjenja e të qenit në rrezik. Dhe rreziku sipas këtyre eksperimenteve nuk përcaktohet një kërcënim fizik, por edhe një kërcënim simbolik, themi. Pra, zemrimi në kushtet e një kërcënimi simbolik. Ndaj vetvlerësimit, cenimit vetvlerësimit, cenimit dinjitetit. E njëjta gjë duket edhe kur kemi mendimin se po na bëhet në një padrejtësi, po na fyejn, flasin vrazh dhe tjerë e tjerë. Pra, perceptimet të cila nxisin, si thuash, një impuls me një ndikim të dyfisht në trurin tonë, apo vetë referohemi. E para, nxisin çlirimin e një energjie të çastit, pra energjie e çastit, e cila është e mjaftueshme për të marrë veprime të vrullshme. Kjo është një. Pra, energjia e çastit që çlirohet dhe të nxit për të vepruar. E dyta, pastaj vjen një dallg që nxit në sistemin tonë nervor, një gjendje gatishmërie luftarake, po them kështu, e cila nuk zgjat pak, pra nuk është e çastit, zgjat me ditë, madje edhe me muaj, madje edhe me vite. Dhe si thuash, e mban këtë trurin tonë emocional në një gjendje gatishmërie për të shpërthyer ndaj provokimeve të rastit. Shkodranët për shembull kanë një shprehje: shtëpia, thotë, është qenef me ushpraz, me ner me thana, po flas sipas shkodranëve edhe unë. Pra për të shpjeguar rastet kur kemi kaluar një ditë të acaruar me zemrim në punë ose në marrëdhëniet jashtë shtëpisë dhe pastaj kthehemi në shtëpi dhe jemi gati për të shpërthyer, edhe ndaj një zhurmë të vogël ta zem të televizorit, edhe ndaj një zhurmë enësh kur gruaja gatuan apo lan nenet, edhe ndaj këtyre zhurmave të vogla të fëmijëve që lozin etj etj, shpërthejmë. Kjo është në fjalë, si thua. Po, profesor, si realizohen këto eksperimente konkretisht? Krijohen grupe me vullnetar, me student apo me të tjerë që marrin pjesë në eksperiment. Pra krijohet një grup që quhet grup eksperimental. Pastaj sjellja e këtyre në kushtet e eksperimentit, pra në kushtet e ngacmimeve që provokohen nga vetë drejtuesi i eksperimentit, krahasohen me ato që quhen grupet e krahasimit, të cilët nuk i ngacmon kush, si thua, nuk provokohen. Dhe ai pastaj që drejton eksperimentin, për shembull, po marr një rast konkret, drejtuesi i eksperimentit u kërkon dy ose më shumë bashkëpunëtorëve të tij që të futen mes individëve dhe të ngacmojnë, të provokojnë, të fyejnë. Dhe të shohin reagimin e tyre. Dhe pastaj, pasi ka ndodhur kjo, pra të gjithë janë provokuar në një masë caktuar. I nxjerr pastaj dhe shohin një film, ta zem, një orë gjys apo dy orë film. Dhe pas filmit, këto vullnetarë që marrin pjesë në eksperiment, u krijojnë mundësia që të marrin hak, si thuash, ndaj provokatorit, në një mënyrë ose në një tjetër. Për shembull, u thua që duhet të jepni vlerësim për njerëzit me të cilin kemi komunikuar. Dhe nga kjo, me fjalë, ka një shpërblim, ose dikush nga ju mund më të mirët mund të merre në punë, etj. Nga kjo rezulton, pra, se intensiteti i hakmarjes ishte pikërisht në përpjestim të drejt me përshtypjen që u kishte bërë filmi, sepse midis provokimit ishte filmi. Ata që i kishin perceptuar si të trisht, ata ishin të gatshëm për të dhënë vlerësimin më negativ, pra më hakmarës në raport me ato që i kishte provokuar për para. Të tjerë që ishin relaksuar gjatë filmit, ata jepnin vlerësim më të zbutur, pra nuk ishin aq të gatshëm për të hakmarë. Pra kjo është, si thua, zinxhiri i ngjarjeve që vijnë njëra pas tjetrës, ndikon me fjalë në shtimin ose në paksimin e zemrimit. Po zemrim... Pra si thua, zemrimi shkon val-val, si thua. Po shkon val-val duke ushtuar apo edhe drejt qetësimit? Ne po i referohemi shkallëzimit të zemrimit, por edhe kundërta është e vërtetë. Zemrimi përshkallëzohet nga një seri provokimesh të njëpasnjeshme ose ngacmimesh të njëpasnjeshme. Sepse çdo provokim i ri nxit një reagim të ri dhe pastaj, si thuash, të flasim në mënyrë imagjinare, zemrimi, si thuash, ecën mbi supet e zemrimit paraardhës. Mbi supet, pra vjen duke u shtuar dhe çdo zemrim i mbetur ndikon me fjalë në shkallën e zemrimit të ri. Deri pas disa provokimesh, për shembull, mund të vim pastaj të kalojmë edhe te dhuna apo te ngjarjet e rënda që ndodhin. Për shembull,
ndodh pastaj që në nivele shumë të larta, njerëzit e zemruar rëndshëm nuk kanë pastaj mëshirë, duan ta dëmtojnë, ta dëmtojnë keq tjetrin, t'i shkaktojnë dhimbje, pasoja negative etj etj, siç është ta zemrasti i asaj ngjarjes në zonën e Muslimshyrit. Mm-hmm. Ishte një sër provokimesh dhe padrejtësisht që ishin bërë aty praktikisht arriti në një shkallë të tillë me fjalë sa ai reagoi në atë mënyrë edhe ndaj vllajt dhe kunatës tij. Dhe është një profesor që quhet Zilman, është profesori që ka drejtuar këto eksperimente, flas në Universitetin e Alabamas, edhe thotë: "Na përfshin thotë njësia sikur në këtë raste, pra pas disa zemrimesh, duket sikur jemi të pamposhur, bëhemi shumë të prirur për dhun të skajshme, dhe veprimet thotë udhëzohen nga mendimet më të egra që mund të ketë mësuar njeriu nga jeta." A ka mënyra për të ndërhyrë, profesor? Mënyra për të ndërhyrë, tash nga analiza e kësaj që po e quajmë anatomia e zemrimit apo e tërbimit. Them anatomia se kam parasysh impulset fiziologjike të trurit, pra çfarë ndodh në trurin tonë. Nga këto dalin dy mënyra kryesore ndërhyrje. E para, duke ndaluar mendimin fillestar që ka shkaktuar zemrim. Pra, sugjerohet që mos ju refero mendimit fillestar, domethënë kaloje. Dhe pastaj duke e parë shkakun e zemrimit nga një këndvështrim i ri, siç tham në rastin kur dikush parakalon keq me makinë dhe ti nuk i thua bir kështu e bir ashtu e nuk por thua kush e di si ka hallin. Kjo është çështja. Pra, si thuash, kur gjejmë arsye, kjo është çështja. Por sa më shpejt aq më mirë, thot, sepse koha nga njerëz është një faktor i rëndësishëm për t'i vënë frezë zemrimit. Unë për shembull kam edhe nga njerëzit e mi të afërt. Njëri prej tyre është ekzemplar, është fantastik. Ka bërë sherë qysh në vitin 1992-93, jo demokratët, jo socialistët. Jo rrente jashtë masë ata komunistët e konvertuar në demokrat. Sa më ekstremist të kenë qenë si komunist, nga njëra që ekstremist bëhen edhe në krahun tjetër. Dhe sot e kësaj dite nuk i ndahen nga mendja dhe është gati të shpërthej edhe sot. Jo ndaj atyre, po ndaj në çdo bisedë. Prish muhabetin e tavolinës duke u referuar prapë atyre. Shumica e tyre nuk jetojnë më. E me gjitha të zemrimi ka mbetur. Kjo është çështja, çështja e zemrimit mbetëm edhe mbas 30-32 vjetësh. Ky rast nuk ka arritur të ndryshojë këndvështrimin. Duhet thënë konkretisht, po kush e di çka kanë hequr ata njerëz? Sa kanë vuajtur nga ai regjim? Kanë qenë përsekutuar, kanë pasur njerëz të përsekutuar, u janë konfiskuar pasuritë. Pra ka arsye shumë të mjaftueshme për të kuptuar reagimin ashtu të tyre. Sidoqoftë, fuqia e arsytimit për ta fashitur zemrimin bëhet e qartë edhe për eksperimentet e tjera, por ndoshta një herë tjetër sepse besoj se edhe koha nuk mjafton për sot. Ju falenderoj shumë edhe për sonte, profesor. Faleminderit, faleminderit gjithashtu. Miqtë të Radio Tiranës, dëgjojmë sërish nesër mbrëma nga unë Kosita Hoxha dhe operatori zërit Redi Kristo, natën e mirë. Rruga drejt suksesit është vazhdimisht në ndërtim e sipër. Ishit me Sociologjia e suksesit nga Kosita Hoxha dhe profesor doktor Lek Sokoli. Miru dëgjofshim nesër mbrëma.